Në mesin e debatit politik për tarifën e rrugës së kombit, presidenti Ilir Meta ka apeluar mazhorancën dhe opozitën për dialog. Kreu i shtetit tha se qeveria duhet të jetë më kujdesshme ndaj vendimeve që merr, pasi qytetarët kanë të drejtë të kërkojnë llogari. Sa i përket dhunës, Meta deklaroi se vendi nuk e ka luksin të kuputet qoftë edhe një lule. Ne nuk e kemi luksin as të kupusim një lule, meqense ato kanë filluar të çelin për shkak të pranverës. Është domosdoshme që çdo vendim që ka të bëjë me qeverisjen të jetë i mirë studiuar dhe i mirë konsultuar. Lidhur me thirrjet e kryetarit të Partisë Demokratike që u tha qytetarëve që të mos paguajnë taksat të cilat i quajnë të padrejta, Meta dha këtë koment. Ndoj se ky vend qëndron në bazë kontributit të çdo qytetari në radhë parë, por edhe të çdo taksa pagusi. Dhe në këtë drejtim, edhe qeveria dhe opozita duhet të rrisin në bashkëpunimin. Kreu i shtetit nuk dëshiroi të komentoj mos dekretimin e Helidon Bendos në krye të shërbimit informativ shtetëror.